Kjo ishte situata në tokat bujqësore të zonës së Jubanit në njësinë administrative Gurizi të Bashkisë Shkodër gjatë përmbytjeve, por nga ajo përjullet deri më tani, edhe pse kanë kaluar disa muaj, nuk ka asnjë ndërhyrje. Në dimër erozioni kërcënoi jo pak shtëpi e toka bujqësore, pasi gërhyrjet ishin të mëdha, por përsëri bordi i kullimit i cili prej 2 vitesh është transferuar në Lezhë, nuk ka hartuar as edhe një projekt të vetëm rehabilitues për këtë zonë. Natyrisht nevojat për ndërhyrje janë të mëdha në mënyrë që gërhyrjet të mos përparojnë duke zhdukur të gjitha këto toka bujqësore. Sipas për llogaritjeve janë rreth 3 hektar tokë bujqësore që kanë përfunduar në lum, kur të gjithë presin ndërhyrjen e institucioneve. Një gjë e tillë nuk ndodh pikërisht në periudhën më të përshtatshme për kryerjen e punimeve.